Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë një recetë thjesht verore me patëllçan. Edhe më besoni që nëse i provoni në shtëpin tuaj patëllçanët në këtë mënyrë, jam e sigur që do të pëlqejnë shumë. Në fakt, ky është një ndër versionet e Imam Bajaldis që unë përdor në shtëpin time. Ndryshe nga receta tradicionale e Imam Bajaldis, në këtë rast patëllxhanët nuk do t'i mbushim nga brenda, por do të veprojmë në një mënyrë tjetër. Gjithashtu dua t'ju them që unë kur përdor receta me patëllxhan, përdor shumë pak yndyr në mënyrë që të jetë sa më e shëndetshme receta dhe që të jetë një recetë e lehtë për të konsumuar, duke qenë se tani jemi dhe në stinën e verës. Për këtë recetë unë kam përdorur 2 patëllxhan të mëdhenj. Në fillim patëllxhanët i lajm dhe i pastroj mirë dhe më pas i fshim. Dhe në fund fare patëllxhanët i presim në feta sa më të holla, siç e shikoni dhe në video. Mirë është që patëllxhanët i prisni në feta sa më të holla, por i prisni si të keni mundësi. Mund t'i prisni më të hollë nga këta që kam prerur në video, ose mund t'i prisni edhe pak më të trash. Unë preferoj që kur përgatis patëllxhan, t'u heq disa rripa në lëkurën e tyre, pasi në këtë mënyrë ne shmangim edhe atë pjesën e hidhur që patëllxhanët kanë. Edhe më pas patëllxhanët i keni gati që t'i prisni në feta. Pasi i presim patëllxhanët në feta, tani do të kalojmë në pjesën e dytë të recetës, që është pikërisht skuqja e tyre ose pjekja e tyre. Në këtë rast, duke qenë se fetat e patëllxhanëve janë shumë të holla, unë do të sugjeroja që t'i kalonit ato në një tigan me shumë pak vaj. Prandaj edhe në këtë rast kam përdorur shumë pak vaj ulliri, po të doni mund të përdorni edhe vaj gjelle normal, si të keni dëshirë. Me një furçë do të luajm pak sipërfaqen e tiganit. Mirë është që tigani të mos ngjis dhe më pas e vendosim tiganin në zjarr mesatar. Edhe aty do të hedhim patëllxhanët pjesë-pjesë në mënyrë që t'i skuqim nga të dyja anët. Pasi i hedhim patëllxhanët në tigan, edhe kur shikoni që në pjesën e tyre të poshtme patëllxhanët kanë filluar që të piqen, tani i kthejmë në anën tjetër. Mos harroni që her pas here të spërkasni tiganin me pak vaj ulliri. Nuk është e thënë që sa herë që të hidhni patëllxhan të rinj në tigan, të shtoni dhe vaj, pasi mund të ngelet pak vaj nga hera e parë që keni hedhur patëllxhanët. Prandaj, kur e shikoni të domosdoshme që duhet pak vaj, thjesht me furçën i spërkasni pak sipër me vaj patëllxhanët, dhe në këtë mënyrë do të veprojmë derisa të përfundojmë të gjithë patëllxhanët. Kur patëllxhanët piqen nga të dy anët, i heqim dhe i vendosim në një pjatë, dhe kur mbarojmë punë me patëllxhanët, i lëmë ata që të ftohen dhe tani do të përgatisim mbushjen. Për mbushjen, unë kam përdorur 2 kokra qep. Gjithashtu, po të doni, mund të shtoni edhe hudhër në këtë recetë. I hedhim në tenxhere qepët e grira imët, gjithashtu do të shtojmë edhe hudhrat e grira imët, edhe më pas e lëm të skuqet qepa në zjarr mesatar derisa të fillojë të zbutet. Ndërkohë që qepët gatuhen në zjarr mesatar, ne do të presim 2 domate mesatare në kubik të vegjël. Dhe kur shikoni që qepa është zbutur aq sa duhet, tani në tigan do të shtojmë edhe domaten. Unë kësaj recete preferoj shumë që t'i shtoj vetëm krip, piper të zi dhe piper të kuq, gjithashtu dhe pak në nxhik ose mëndër, si që quhet ndryshe, dhe nuk i shtoj asnjë gjë tjetër. Por nëse doni, jeni të lirë të përdorni erza tuaja që dëshironi. Përbërësit në këtë video janë në varësi edhe të tepsis që unë do të përgatis recetën, si dhe në varësi të antarve të familjesime, por nëse do të përgatisni më shumë, ose do të bëni për më shumë antar, atëherë sigurisht që do të shtoni përbërësit. Pasi hedhim domatet në tigan, i kaurdisim të gjitha së bashku, edhe i lëmë të gatuhen domatet në zjarr mesatar, në mënyrë që domatet fillojnë të zbuten dhe të lëshojnë lëngun e tyre në tigan. Në total, domatet duhet gatuhen diku te 2 minuta në zjarr mesatar. Tani do të shtojmë edhe mishin e grirë. Për këtë recetë, unë përdor mish të grirë pasi ne preferojmë në familje këtë recetë në këtë lloj forme, por nëse doni, mund të mos shtoni fare mish të grirë dhe mund ta bëni vetëm me perime këtë recetë. Gjithçka është në dëshirën tuaj.
Gjithashtu, nëse doni, për këtë recetë mund të përdorni edhe speca, por duke qënë se unë nuk isha në shtëpinë time, nuk kam përdorur. Dhe më pas e lëm mishin që të gatuhet në zjarr mesatar për 2 ose 3 minuta të tjera, derisa të shikoni që mishi ka filluar të ndryshojë ngjyrë dhe ka lëshuar lëngun e vet në tigan, dhe në këtë moment mishi është gati. Mirë është që mbushja të jetë pak e ushme, të mos jetë shumë e thatë, megjithatë, gjithçka varet në dëshirën tuaj. Tani i heqim mbushjen dhe jemi gati për pjesën finale të recetës. E lëm mbushjen me një anë. Dhe tani në tavën ku do të përgatisim recetën, do të shtrojmë patëllxhanët siç e shikoni edhe në video. Fetat e patëllxhanëve që ne përgatitëm pak më parë, do të shtrojmë rreth e rrotull tepsisë. Edhe gjithashtu në mesin e tepsis do shtrojmë disa feta në mënyrë të tillë që kur të vendosim mbushjen, mbushja të ngelet brenda fetave të patëllxhanëve. Prandaj do të kryejmë një rreth me patëllxhan, siç e shikoni edhe në video. Kur përfundoni këtë proces, pra vendosjen e patëllxhanëve rreth e rrotull tepsis, tani në tepsi do të shtojmë edhe mbushjen që përgatitëm. E shtoj mbushjen dhe e niveloj mirë. Edhe më pas, vendosim në pjesën e sipërme të mbushjes disa feta patëllxhani. Këtë e bëjmë në mënyrë që kur të mbyllim anët e patëllxhanëve, mbushja të qëndrojë brenda patëllxhanëve. Tani fetat e patëllxhanëve, pra pjesët anësore, do t'i palosim. Tani sipër do t'i shtojmë një lugë gjelle me salcë speci, ose në vend të salcës specit mund të përdorni salcë domate. Unë duke qenë se në shtëpinë time gatuaj gjithmonë pothuajse me salcë speci, përdor në shumicën e rasteve këtë lloj salce. Nëse keni në shtëpinë tuaj salcë domate, atëherë përdorni salcë domate. Salcën e specit e tresim në një gotë me ujë, gotë 250 ml-she, i shtojmë edhe pak krip dhe vazhdojmë e trazojmë derisa salca të bëhet homogjene. Duke qenë se patëllxhanët, kur i kemi skuqur, nuk u kemi hedhur krip sipër, kur i rendisim ato në tepsi, tani mund të u hidhni atyre pak krip sipër, u hidhni atyre edhe salcën që përgatitëm, dhe më pas tavën e fusim në furrë në 200 gradë Celsius dhe e lëm që të piqet për të paktën 20 ose 25 minuta në 200 gradë Celsius. Më pas tavën e heqim dhe e keni gati për ta servirur. Më besoni që kjo është një metodë fantastike e përgatitjes së tavës me patëllxhan, një metodë paksa ndryshe nga recetat tradicionale që ne jemi mësuar zakonisht për të përgatitur tavën me patëllxhan ose për të përgatitur imam bajaldin. Prandaj, ju sugjeroj që ta provoni, sepse shumë shpejt do të bëhet mënyra juaj e preferuar e gatimit të patëllxhanëve. Nëse kjo recetë ju pëlqeu, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.